Tara. Вот, Дмитрий, а я не ел. А по мне? Оля. Hayde, buyurun. Farak, Farak. Ve çiğip şarak iyi nedir? Çüşeni bile. Başta zıhtın paskan mor mu olum et bo. Vallahi. Ne mi? Bu balayı direk. Ani Farak. Çüştü. Çak otur ya. Yeta ya zbo. Ta çiğtan da şişeri direse de çeti gepitem la emoy me. Epo mu ne o me Ani de çüşeni ayni mir ke kaş ya. Paskan mor mu olum et bo. Çüşeye bile de ne hala ye mir. Mir, falim nirs. Vallahi çüşer bile Farak. Po ty benim ne çatı me mu. Po punojnë a bashkë atë fije. A i nëstabilizu jo krejt, po? Po, mire, nuk është keq. Iva që kështë bo firme. Po, po, nuk është keq. Vëlloj... Dja latë qështë. A që edhe zë qështu një cigare. Vëlloj, faro ke bohemë në këto. Besë se dalë pe hymjes ato te banesa. Dy onë, tullë, zveç ka përcejnë kjerët. Edhe këne edhe anaj. Faruki, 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 në katëron, Faruki. Krejt e ke morë, Faruk. Bravo t'ko. Të zdi që atëm t'ja tërsen vish për që më rinë shqiptori që ka që me desit a lije. Valoj, po dhët me gjallë nua i drezove. Qa me do? A po t'akona heq i drez? Po, vëlla. Me kofe... Me qka po mirë është i drez? Të punu ka pak. Si zakonisht është. Po? Po, unë e erdha për tjetër se. Vëlloj, s'pëdija s'jush mja nise morë për më vjen me thonë. Po edhe pa thonë di s'jush s'pëmëj. E, një motër e ki pa martu ti, Faruk, a po? Ha? Po, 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 motër në modhe e ki ma le pa martu. Pse ashtë të, qka? Vëlloj, Faruk, hajtë... Zuar, zuar, hajtë shkrepe më ku, da është dhe me si të drejtë. Vëlloj, ti Faruk, e din që edhe ne jëmë pa martu. Pa. Apo? E di. E thashën e për veti me ta ljubë dorën. Për motër. Qysh dorën për motër, për ta e dorën motër a vetë. Hajtë, dhe qik nejtë. S'pe di sa jam i kjartë ti Faruk. Pa mërë qysh jam? E. E. I kjartë. E, ti Faruk, thashë. Qu bravo, dhe la peç të se po nina ma mi e qatë dhani. Ani, ani, qysh du shte veç. Une thash... Qa thete? Përhaj. I drez, a ko mundësi me kon pak ma konkret? Po mere? Qëto bre, Faruk, pi bi shkurt. Na dë njimi ma mëti. Po, vëllo, ka gja mëti. Edhe jem shuk. Mëti. Edhe... Thash me malon qatë motër. Po? Ndash me bo rahat dhe familjarisht njimina. Ej, mëte. Shpëdita është qajkore në të... Kez, valla. Vesh kisho mujt me... Po? Qa kisho mujt? Me dollë na i det në të rete, me pi kafe. Me dollë? Tyr. Me marën e mëtërën edhe me dollë me tyja? Po dhe unë e te e dhaje. Pa, ashta e na fok më të adhon ty e i tres në të. Po, që... Që të e ki edhe... Qka kokte? Numëri e të telefonit ta? Numëri e më nëshë më më tirë kur dush. Ua? A, po më mërë qëshja? Ashtë e kry më e drez. Po, kur të kiqe? Po më mërë qëshja? Therëm kur dush. I gatë shëm jem. E, kur më i më tirë e drez? Kur dhe që e një të gatë shëm. Përni me a? E pra atëherë... Po ta bëj për hajrën e qëtu mëtën, po shkojnë e veç pilajmë rajt shpis, a jetë e qëtu? Hajt, qëtu e mëtë, kur dushëm t'jesht?